po, pas kësaj këngë të bukur, u rikthyem në studio, siç ju thash edhe në fillim, do të zhvillojmë një bisedë me një person, një qytetar i cili është prekur nga COVID-19 dhe i cili do të na flasë rreth situatës në të cilën ai ndodhet, si po e përjeton, cilat janë simptomat, si e ka vërejtur, ku është testuar, si është testuar, mirë po dua të potencoj se ai nuk është nga Maqedonia, po është nga Kosova dhe ka dalur hapur në rrjetin e tij social në Facebook dhe ka thënë se jam i prekur me virusin. Për me këtë për t'i mbrojtur qytetarët tjerë edhe për t'i dëftuar se situata është pak më serioze. Petrit Bylykbashi është nga Prishtina, me atë do të zhvillojmë bisedën, dua të potencoj edhe një gjë tjetër, thash në fillim kemi zhvilluar tema të ndryshme rreth virusit korona, por nuk kemi pasur rastin të flasim me një pacient të prekur, përveç mjekëve, doktorëve nga Dibra, të cilët kanë folur më hapur sepse e kanë një profesion të tillë që i lejon të flasin, ndërsa qytetarët e tjerë druajnë dhe nuk dalin para kamerave. Petrit, përshëndetje. Përshëndetje, Almudina. Faleminderit që ndave kohë nga ajo koha në karantinë që e po e kalon. Faleminderit, mirë po mendoj. Unë jam shumë nejt vetë, kështu që nuk kam problem. Mirë, po dhe s'po mendoj. Nëse mundet pak me zëmë të lartë, sepse nuk po të dëgjoj mirë nga studio. A po më dëgjon tutem? Po, tash më mirë. Petrit. Okej. Dje ke pasur... Urna? Desha të them se dje ke pasur edhe ditë lindje. Edhe desha ta uroj kështu përmes emisionit. Dhe të dëshiroj shëndet, ditëlindje tjera shpresoj ti presësh me miq, me dashamir, me familjar, edhe në ambiente më të bukur, ashtu siç ti dëshiron. Faleminderit shumë, uroj mos më prit kërkosh një ditëlindje të tillë, po kam vënë ditëlindja se s'kam harru kur. Mirë, hajde në fillim pak për situatën si po kalon shtëpi tregom, edhe si e festove ditëlindjen tje, si e shënove? Mirë, po mendoj, mirë po kalojnë në shtëpi, jam mësu me mendajt, unë jetoj vetëm dhe jam mësu me mendajt, në shtëpi nuk e kam problem, po gjithkohon është dikush që më telefonon, gjithkohon mirë me një video call me dikon si familjar, si meq, e dasha mirë, kështu që nuk është që po mërzitem, nuk po kam kohas më mërzit, për kundra zi unë edhe jam të punu edhe në prej shpis, me atë sa po mundën, me atë sa po kam punë momentalisht, po punoj prej shpis, kështu që gjithkohon jam nxon, gjithmonë jam të bëj diçka, sa është po mërzitem. Dje ja bona vetë pak më pushim me rastin se e kam ditëlindjen, jo se po ta më bëj diçka tjetër ose më dal dikon. A bone? A bone po, ndonjë ëmbëlsirë në shtëpi për ditëlindje? Nuk jam shumë fan si gjana të mbla, po ja bona i një mezë vetë. Ja ndërsa pak vetë ambientin. Aha. Petrit, është dita e 6 cilën po e kalon ti tashmë në karantinë në banesën tënde. Gjithsej 14 ditë duhet që ta kalosh, pastaj të testohesh prapë, kemi mësuar më gjithë ato procedurat nga lajmet të cilat më qarkullojnë nga institucionet kompetente. Po, tregom, si erdhi deri te ajo, si e mësove se ti je me COVID-19, apo cilat njëherë tregona ishin simptomat, cilat detyruan ty që të shkosh edhe të bësh një testim? Është dita e 6 e cila kam rezultu si pozitiv, radisht në test, por është dita e 12 e jam e atë që je kam simptomat e shfaqma. Të unë kam fillu, është duke ditë që se cilë organizm është unik, i kësha ljutë që mos me u bazu shumë në organizmin të temë, se cilë ke reagojë ndryshe, se cilë ka simptomat të ndryshme, balë që atyne që na kanë tregu, për shemull, pe simptomat ethe une nuk kam pas as njëherë, ose diarre s'kam pas as njëherë, ose shkuarit hunve s'kam pas as njëherë, gjatë që disa tjeri kanë. Unë të une ka fillu me kokë dhëmbje, dhe jam bashkan gjithë gjitha tjera, si shtrengimit e gjokë, si kalifat, dhimbjet njëjeve, plëkshtim të muskujve, deri të fundit ka qenë në bas 3 dite, në fund ditës 3, realisht, ka qenë kur më ka kapë dhe temperaturë. A momenti kur unë kam pas temperaturë, jam lajmëru direkt në numërin e thirrjes që është për Kosovë. Dhe më është rekomandu, më është rekomandu, pas 30 orë kontakte edhe informacionet që aty ku më bënd, më është rekomandu për në u drejtu në infektiv. Mu për më zgjot pak ma shumë se shumës njerëzë për 14 ditë. Petrit, ndërpres pak, a ishte e lehtë që të caktohet një termin për të bërë testi për COVID-19?
Mjek të na janë të e menagju shumë mirë situatën, dhe kontrola për rastë, si do mos për rastë urgjense, në këtë rastë unë hinë në rastë të urgjense për shkak që vuj për hipertensionit, dhe nga e kalu me janë ndojnë një sëri jëtë mirë me shëndet, për këtë arsye edhe më është, jam hinë në disën e urgjensës, dhe në disën e urgjensës realisht më është drejtu direkt për në infektiv, ku edhe të ishtu në kam bo, e kam bot nesër më mëngjes pasi që kam arrit në infektiv, por gjithsesi atëherë ishte ku e testo, nuk ishte diçka urgjente për reagimet shpejta, është urgjencë që mund të pritë edhe disa orë. Mjek për në me, të na në Kosovën të menagju shumë një situatën dhe janë jashtë zakonisht profesional, su që nuk kam mas një vrejtje në anë në tyme. Pasi u identifikove, përsa orë të erdhë rezultati edhe si e prite lajmin, më thuj pak? A u shqetësove, a të erdhë keq? Jo, une, si që kështë isha i vedishëm përse qka është të ndodhë mu, une, para se më shku në infektiv, para se më shku në infektiv, une e kam marrë dhe laptopin me vetë, se kam qenë i bindu që kam në ndalë atë, e kam di, ti është bëgjona i ndjenë mrena vetës. Testin e kam bo herët në mëgjes, e kam bo diku në rrëthorës 8 apo 8 gjysë në mëgjes dhe rezultatën e kam marrë në 6 gjysë në mbrëmje. Rezultatën më është dvanu pak përshkak se më është dashtë me mbajtë kontaktin e qendrën e tire për informatat e rrethit tem, për informatat e njerëzit tem, se rezultatën e kam marrë në rrëthorës 2 ata, për kontaktit dhe planifikimin e rrjetit se ku ka mujtë mu prejkone, ose dhe kush ka qenë me mu në atë periud, ka marrë pak kodë dhe risa e kemë shtru që atë rjetin e kontakteve të mija gjatë kretë asaj periude. Prej ditës, prej dy javorit inkubacionit, dhe re edhe 6 ditët e simptomave të shfaquna. Do më në kjo kanë dhëtë para 6 ditët. Ku dyshon se e ke marrë? Me kë ke pas kontakte, a ke pas kontakte me njerët që janë këthyr nga vende me rëzik të mesëm dhe të lartë? Po, në kam pas kontakte, kam pas kontakte me shumë njerës në atë periud kohërë kërë janë prej. Kam pas kontakte me mbita dhe persona në ditë për 3 apo për 4 ose 5 ditë rrështë. Dhe për persona ndryshumë. Kam pas shumë për atyne që kanë arë prej Italisë, prej Francës ose Gjermanisë. Unë kam qenë në punë, realisht, kam qenë duke kryp punë të mija, kam qenë në shashgjirime dhe dikund, po prapë nuk e di, nuk mund dhe me thonë që jam prejkë direkt nga ta, kam mundën, kam mujtë më prejkë edhe nga qka dhe tjetër, kam mujtë më prejkë në market, në restoran, ku dhe tjetër, ove, përderisa nuk e kam një të identifikuar. Ti kur ke pas ato kontaktet, vetëm e ke ditur se si është situata në Kosovë, ke ditur se ka raste të prekura, apo jo? Jo, rasti parë është shfaq me datën 13 mars nëse nuk ga bëjë, o fjasë për datën 6, 7, 8, 8, 9 mars. Aha, do me thënë ti ke pasur ato kontaktet për para, pas një periude është shfaq. Po dëgjoj shumë datë, në falë, po dëgjoj shumë pak. Tutëm? Si nuk po dëgjoj mirë? Do me thënë ti ke pasur kontakte para se të shënuet rasti i parë, para se të vi virusin në Kosovë, pas taj është ajo faza e inkubacioni që e quajnë 14 ditore që nuk dihet nëse ti ke simptoma ose jo, edhe pas dyjave mund që faqen simptomat. Mirë, ta diskutojmë edhe një çështje tjetër. Ti ke dalë në emision, po fletë hapur, ke folur edhe për disa emisione në Kosovë, me që nuk e ke problem. Mirë po e ceka në fillim se në vendin tonë nuk është një tem e këndshme për të folur, sidomos nga ana e të prekurve. Bile ka personat të cilet policia i gjenë dhe identifikon se kanë ardhur nga vende me rrezik të mesëm dhe të lartë, dhe ato kanë ndryshuar, kanë dhënë dokumente të rrënjshme në për polici dhe mjek, vetëm që mos t'i thonë se ju jeni me virus. Si e komenton këtë rast, këtë situatë? Unë mendoj, ata janë personat tjetë, ashtë unë nuk jam gjyqtar ose prokuror, për me gjyku ose me dhëndoj ndrejurë dhe ti një rëtyrë nëse të shkëpër. Unë personalisht, është dhe mi jam personal, aja është krim se qka përbojnë ata. është krim edhe më shefja e kësaj së mundje të prejku në për këti virusi. Kjo pandemi është e ka kaptu gjithë botën dhe nuk është turp tjesh i preku nga kjo pandemi. Duhet gjithë, mos të thëmë shumica njëherë, një ditë kemë me u prejkë për diçkaje, nëse jo prejkësajna për diçkaje tjetër. Unë e mendoj që
gjithë duhet me bu ato që e kom bon, duhet me dalë publikisht me tregu që rrethi tyne t'jenë sigurt, për shkak jetëve të tjerëve t'jenë sigurt, të izolohen njerëz, të kontaktojnë, nëse edhe janë smut, të shërohen, dhe të shtrije shërimit, është më e mira me bo, për ndryshe, une personalisht nëse nuk e kësha bo një gjatë tjilë me dalë publikisht me tregu një shani shumë fajë, më kështë do kështë e më të kry një krim shumë të madhë, për dresa unë jem një në halkë e zinxhirit të kësaj pandemije, dikush është infektu nga une, edhe pse halat nuk kanë marë rezultate pozitive të prekunit, të identifikuar të prekunit nga unë, por dikush është prek, me pa tjetër është prek, dhe më vjek kesh për që është prek dikush, urej mos mu bo ma e madhë, unë kam dështë ata milja e mbru që s'pako ajnë nëse këzën shëndet mirë, mos t'i afrojt, mos t'i panë të dikush i moshuar, apo të dikush me një smundje kronike. Mendoj dhe besoj fuqishëm që unë me të shumë shumë drejt kam bo veprimin e duhun që kam dalë publikisht me tregu, dhe besoj fuqishëm që gjithë duhet me bo ato që e kom bohen. Pa marë parasysh pasoja që a kanë me na u shmong njerës në të armën për nga friga e tyne, apo jo, mendojmë që vetëm këtë njërë mujë me parandalu një krem, nëse mujë me quajtë këtë krem, se asna se më prekë, asë unë se jam i prekë me dëshirën të emë, është më prekë me... Pa tjetër se kemë bërë... Prej pa kujdesit mundën me thonë, ose prej vullnetit jo të mirë. Pa tjetër se kemë bërë gjën e duhur, edhe njëherë po e them, edhe shumë mirë që delë kështu i sensibilizon, do shta edhe njerëzit edhe ta din pak si duket virusi, si duket një person, do shta pak të ne po e them edhe njëherë në Maqedoninë e Veri, jo të është pak abstrakte, edhe njëherë po e potencoj, sepse jo nuk kemi pasur shumë biseda me personat të prekur. Tregoma ke marë komente negative se e di se shumë ishtë trasin, vazhdimisht e ke telefonin e zën, vazhdimisht trasin edhe për ditë lindje mëtë ka eksploduar telefoni. Po, kështu, a ke pasër ndonjë komente negativ të atil që ku ta din do shta të paragjykojnë për virusin? Fatmirësisht asë një të vetë me, dhe resat. Për kundra zë... Ashtë pasi ke dalë në emisione, besoj... Urna edhe njerës të zgjëgjohat të tërë. Po, asë pasi ke dalur në emisione dhe ke folur, nuk ka ardhur ndo një koment ose mesaj negativ? Jo, në asë një moment, asë një moment, dheri në këtë moment, për asë një qast vetëm nuk më është drejtu dikush më ndo një koment negativ, fyri apo shari. Për kundra zi, gjithë më kam bështetë edhe gjithë më kam përkra për këta që këmë bo. Edhe gjithë më realisht më kam dërsu me një veprim me shumë burnor prana ti që e kam bo. Si po ja del ta menagjosh jetën i vetëm në banes, ti vetëm edhe ashtu jeton, mirë po tani që nuk guxon të dalësh, ndoshta të sjellësh ndo një shoqe për ti e kurosur këmishat, për ushqim. Unë ja ku marrë dorën gjitha gjana dhe mdo këtë jam bo dhe grua dhe burë me. Për çka s'ka marrë mali më shumë? Mali, nuk e di, mali më këthin në normalitet, në ashtë, por jo për mu, po të përfkas për një malë kolektiv. Më në gjithë përpres me dojtë për kësaj situatë, thjesht më mujtë në një ditë më këthin prapë një, unë e prej natyrës edhe jam i ofërt, edhe shumë kësha pasja më këthin prapë në ditën, kur njerës të mund më prejkë, mund më udojkë, mund më përshafu. Nuk është se pevuja atë pjesë, po njerëzimi dhëtë me funksionu në atë mënyrë. Gjithësëse, unë e pokalej shumë mirë këto, gjithë ditën po këshyri firma, po lecëzaj, po kam kontakt, telefonatat shumë të përmizve, po përgatit ushqime, po bëj, ja këmë njësa me eksperimentu edhe në kuzhinë ma shumë, se sa të herat kalu me kur s'kom pasë, po më pëlqenë. Po më pëlqenë njëra se qysh pokalej këtë vetizele. Apo e vunë atë pjesën e kafes, apo qërë kafe po për në shpe? Jo, s'jem të pi kafe heqë, nuk jem të konsumë kafe heqë, edhe përshkak hipertensionit që e këm, po kujdej se mos me konsumë kafe heqë. Hipertensioni është rezultati virusit korona? Dhe s'kum pi kafe, urna dhe nërë? Po themë, hipertensioni është si rezultati virusit të cilën jeti, apo... Jo, hipertensionin e këm gjenetikë. Për më është në regullë kjo që është, ashtu kam ndihme realisht, shtu që organizme jenë funksionën atë një. Por nuk përguzej me stimulu për gjana tjera, me gjana tjera. Po do të me majt pak kontrol vetëm, për deri sa unë një pasiv këtë ditë
As po bën sport me ato instruktorët online, a nuk po bën sport pak me instruktorët online në banesë? Nuk po kam vullnet. Po kam kohë, thuj, po kam kohë. Sportin e vetëm që me bëjt po luj Ludo King. Po, a përveç se po full me njerëz në për telefone dhe po u akthen mesazhe, çfarë tjetër po bën banesë tregom? Po lexoj, po lexoj, jam duke lexuar, jam posa e kam kry librin të paharruarit, tash po e lexoj të pagjumët, dytën të agullit, po pras nesër me dalë në sezona e re dhe Casa de Papel, në postë të në po nesër Casa de Papel, po këshyri filma, po komunikoj gjithkohën, video call, po jam e dikon si me pas dikon prezent shpe. Absolutisht, në asnjë moment nuk po njën vetë. Realisht, kam menu që kam me pas ku me ftejt ma shumë këtë periud, po s'ku i bëjt gjëja më gjëma s'pesor. Nuk është atë serioze, apo jo, të ke fundit? Nuk po mundem i ushmon kërkujt, edhe me është, kam kontakt vazhdu shumë e zetkarë. Po pushon do shta edhe nga angazhimet e punës, nga stresi, pak po qetësohesh, besoj? Disa pun po parrim i kry, parrim i kry që pun të cilat i kam mi bo, realisht në që me mi bo prej fyrës, këtë rast po i bëj për shpis, por shesh gjirimet, për shumë gjanat e terenit, me cilat unë edhe e pëlqej edhe atë pjesë, e pëlqej shumë edhe bëj me shumë dashamirësi, ajo po mungëm pak se nuk jam unë tip që levizi, që nuk rëmë shumë në një vend, sa do që jetoj vetëm dhe jam mësu me menazhu jetën vetë. Po mungëm pjesa e aktivizimit, të vizje. Jam edhe pak hiperaktiv në për natyrës edhe duke ditë, ashtë shumë në vyllë. Në një anë po qëtësohën, po në një anë kam nevojë edhe për atë pjesën të ta. Petrit, kush po ndimon në atë aspektin me cilë produkte ushqimore, produkte ndryshme që të nevojiten ty për përdiqëmërin? Janë aktivizu gjithë, realisht. Shoqënia, familja është aktivizu qëndrejt. A ke pas nëjë mjusafir të regom drejt dheri tash, ajo? Ma dhe në emë. A ke pas nëjë mjusafir dheri tash të regom, po thëmë drejt, ajo? Jo, është rapsisht të ndalju me pas kontakt me dikërën. Si ke ty regullat, a? Janë aktivizu gjithë për ushqime, është dhe drejtorati i shëndetësisë të Kosovës ka dhënë urdhën në komunës, po që komunat të gjithë neve që jemë prejkon dhe që jemë të vetë izoluar, që të kemë drejt me dalas gjatë ditës edhe jashtë kësaj orës policore që e ka vu shtete. Komuna për nësjel ushqe, për nësjel drejkon, është të thorës 12, se cilë e prejkë neve. Po për ndryshe, unë e kom edhe tezën që kom rënë shumë gati, për gjithë që ka po më sjelin dherit e dera, po ljarguhëm, pas taj po dalë po i marrën, e dera banesës, edhe shoqënia është shoqënia rrethe e mizion gjithë në asni moment për asë gjithë me keshë. Nuk mund të anashkaloj faktin se qytetarët e Nepo dhe Mbarbotën janë panik, kanë stres, mos po prekem, shqetsohen, edhe dun të adin sigurisht se në aspektin shëndetsor si po e përjeton Petriti, edhe pse të gjdo person që faqet ndryshe, gjdo person do shta nuk i ka simptomat e njëta, nuk reagon organizmi apo metabolizmi se cilit person njëjt ndaj virusit mirë, po prap se prap nga trego pak për përvojën tënë dhe them, fillim i përmende simptomat. A i ke ende ato simptome, a ke dhimbje gjatë ditës edhe pas ditës 6, në cilën njën karantin, po them do shta e ke marrë edhe më herët. Si është gjendja jo të shëndetësore, po qoj mirë tash, super, po dukesh në form? Momentalisht, nështë a jam bo ma shumë se 30 orë, se 35 orë, të cilat nuk më ka shfaq asë një simptom. Ka kalu një periud pak, po simptomet ko pas ku e shfaqen, një nuk është që shfaqen gjitha për njerë dhe të mbojnë gjatë gjithë kohës. Në fillim me janë shfaq dhe 5-6 orë, disa nga simptomet. Për shemë, më ka kap koli për 15 minuta, ose temperatura më ka bajt 10 minuta, ose shtërëngime në gjykse, në kosisht dimit e fytit për 10 ose 15 minuta, edhe me gjithmon me pauza më brena 5-6 ore njëra për tjetërës. Unë e këmë përbalu shumë letë, mëne si natyrë nuk jem panikësharë edhe nuk jep stres. Medikamente? Me ndohë me menagju, sidomos punën e stresit edhe panikës me ndohë me menagju shumë.
Mendoj që panika është aje e cila dëmton më shumë se ky virus. Mendoj që panika është aje e cila e stimulon këtë virus për me cilmu shumë më shumë. Unë e mendoj kështu, kjo është vetëm mendim jam. Dëgjova çaja, më fal se ndërprej. Dëgjova çaja po medikamente diçka me çfarë me po trajtohesh? Vitamin C. Vitamin C pi dozë prej 1 mëngjes, 1 mëngjes dhe 1-5 mas ditë dukur. Çaja absolutisht pi gjatë ditës 3-4-5 eventualisht. Edhe ujtë valjë mëngjes me limon, asë gjatë tjetër. Paracetamol, vetëm kur kam nevoj. Deri tash kam pas nevoj vetëm 2 herë për paracetamol. Për ndryshe jo, po kujdesna mos me marrë virus e shtesë që me mushtu. Jam i vetë izolium për shkak shëndetit të tjerëve, po ashtu edhe shëndetit tam me cilën po e luftojmë këtë virus. Mirë, shpresoj që gjendja jote dje deri në fund e mirë, stabile dhe ta kalosh lehtë, po me që je një rast, po them, i lehtë dhe një pacient me simptomat lehta, për atë ndoshta të kanë lënë të trajtohesh edhe në shtëpi. Mos ke kërkuar rastësisht që të shkosh dhe të shtrihesh në spitalin infektiv ku janë ata me gjendje më të rënda, po kush e përcaktoi? Doktorët e përcaktuan, epidemiologët se ti duhet të trajtohesh në shtëpi? Jo, unë kam qenë shtrirë në infektiv, kam qenë shtrirë në infektiv, po duke po gjendjen tëmë stabile dhe gjendjen tëmë që unë musha me menagju pa panik dhe isha disciplinum, dhe mjekët e panë që unë jam e disciplinum, sa i përket vetë izolimit, me kërkes të kimën, unë jam liru nga spitalin. Më është aprovu prej gjithë mjekëve të reportit dhe kam marrë në shpirt për vetë izolim. Kam kontakt gjithë kohën me mjekë, dhe gjonë disa herë në ditë për disa shumë, më stemë 15-20 minuta, flasë gjithmonë me ta dhe i ndaj gjithë gjahë me ta. Jam i disciplinum se e përket saj dhe nuk kam nevoj për raste për intervenime urgjente. Nuk jam në oksigen, asë në respirator. Jam duke u përmbajt shumë mirë. Në rrasë se shëtë diçka që përndodhë me ma, absolutisht dhe të i thrasë dhe të shkaj në qëtëri jem në infektiv, po deri tash është që të shkaj mena gjushme dhe gjithë shka mirë. Kuptoj. Nuk e përse dhe më rinë atë pik, po të shofëm. Kuptoj, Petrit. Faleminderit shumë për këtë lidhje të drejt për drejt nga Prishtina. Unë edhe njerë po dëshiroj shëndet, deri tash na dhe mjaft porosi, mjaft apele, mirë po për fund kisha dashur ti përmbledhësh kështu me një 2-3 fjali, edhe ndoshta ke për ti thonë diçka e gjithë atyre që na ndjekin, ndoshta atyre që janë vetëm se të prekur më, po edhe atyre që janë në izolim dhe po mbrohen nga virusi. Dhe gjamë, unë kisha dashur vetëm i porosit njerë që mësë të kryojnë panik, mësë të bëjnë panik, dhe t'ju shmangën panik ose ma shumë, nuk është aq i rrezikshëm sa po flitet përmes fjalëve të njerëzve, është punë e po reagon më lehtë se një grip sezonal, por duhet të kenë kujdes nga të moshuarit dhe nga njerëz që vujnë për ndonjë smundje kronike, sidomos ato nga mushnita ose kardiovaskulare. Dhe të kenë kujdes, mos bëjmë panik, ata që jenë të prej ku në urej me dojnë negativ në testet e rrëhodhës, e të kalujnë sa ma letë, ndoshta shumë ma letë se une, dhe ata që jenë të pa prej ku në urej mos të prej gëneq. Dhe kësha uru sukses gjithë dhe rrënjën shpje, ju lutëm rrënjën shpje, se vetëm kështu mundin në shumë në sana. Faleminderit edhe njëherë, sinqerisht Petrit, e shpresoj rradhës tjetër, pasi ta kalosh virusin, të lidhemi edhe njëherë kështu për të mirë, për lajme të mira. Faleminderit, faleminderit. Në çdo të mirë. Mirëpafshim. Të dashur shikues, kishim kështu në lidhje të drejtë për drejtë Petrit Bylukbashin nga Prishtina, i cili me ne ndau atë situatën të cilën po e kalon me virusin korona, tani do të shkojmë me një blok publicitar.